fëmijë dhe të rinjë të diasporës shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada, Australi, Britani të Madhe dhe kudo që gjendeni në botë dhe Evropën perëndimore dhe keni përvetësuar alfabetin e gjuhës angleze, por ende keni vështërsi të komunikoni me bashkëdhëtarët, parefisin dhe moshatarët tuaj në Kosovë dhe Shqipëri, atëherë mirë se vini në orët e mësimit të alfabetit të gjuhës shqipe. Unë jam profesor Fadil Demaku, i gatshëm të ndihmoj në çdo kohë të përvetësoni alfabetin e gjuhës shqipe. Pra, fëmijë dhe të rinjë të diasporës shqiptare, mirë se vini në orën e sotme të mësimit të alfabetit gjuhës shqipe. Sot do të përqendrohemi te tri shkronja. Te shkronja I, shkronja J dhe te shkronja K. I në gjuhën angleze jeni mësuar ta shqiptoni gjithmonë si I, por në gjuhën shqipe kjo është I dhe si I zanore lexohet gjithmonë kudo që do ta hasni. Nuk kemi I në gjuhën shqipe, kemi vetëm I. I e madhe shtypit, I e vogël e shtypit, I e madhe shkrimit, I e vogël e shkrimit, por nuk kemi I kur. Po ashtu edhe te shkronja J. Shkronja J lexohet si e tillë. Jo si J, si që gjeni në gjuhën angleze, por në gjuhën shqipe kjo lexohet vetëm si J. Pa marrë parasysh a do të jetë J e madhe e shtypit, J e vogël e shtypit, J e madhe e shkrimit, apo J e vogël e shkrimit, e do shkrimit, ajo gjithmonë lexohet vetëm si J. Pra, nuk kemi J në gjuhën shqipe. Po ashtu vlen edhe për shkronjën K. Ose në gjuhën angleze ju jeni mësuar ta quni K. Ajo në gjuhën shqipe është gjithmonë K. Dhe ja, kemi tash shkronjën I. Iriqi, i lirët, kemi dy emra. Iriqi është kjo kafsha që ju po shihni tash në foto, e mbuluar me xhemba për të mbrojtur nga armiqtë të jashtëm. Dhe një emër që fillon me këtë shkronjë, Ismail Qemali. Po shihni të gjithmonë gjuhën shqipe bashkëlëtuat vetëm si I, Ismail Qemali. Është patrioti i madh shqiptar që shpalli pavarësinë e Shqipërisë më 28 nëntor të vitit 1912. Pra, po të harroni, I nuk është I kur në gjuhën shqipe, si në gjuhën angleze, por vetëm I. Qoftë si e madhe e shtypit, qoftë e vogël e shtypit, qoftë e madhe e shkrimit, qoftë e vogël e shkrimit, ajo gjithmonë është vetëm I. Tash kemi shkronjën një. Ju në gjuhën angleze një mësuar sa qua një gjej, por në gjuhën shqipe kjo është vetëm jë. Jeleku, e shihni jeleku në fotografi, jasht, jam, e shumë fjalë tjera dhe emra që ndërtohen me këtë shkronjë dhe gjithmonë lexohen vetëm si jë. Ja, një njeri i madhë, krijus i madhë, arbreshi Italis, i quajtur Jeronim Derada, është njërin ndër intelektualet më të shquar të kohës në ndër arbreshët e Italisë. Kemi edhe arbreshët e Zarës, që pashtu shkruajnë shqip, dhe Josip Vladovich Rela dhe drama e tij shumë e njohur ndër shqiptar Nita, që është pashtu një intelektual i madh arbresh në Dalmaci. Dhe shkronja K. K në gjuhën shqipe, kur K në gjuhën shqipe si në gjuhën angleze, pra K
kaloja e Krujës është kaloja e kështjela ku Skënderbeu për 24 vjet rresht gjithë rrugët e tij kundër kushtuesit turk duke mos u nënshtruar asnjëherë. Pra edhe shkronja këtu në mora Kastrioti, trim pjetrimi shqiptar, heroj legendar shqiptar, ai që bën simbol për liri dhe pavarësi të shqiptarët në të gjitha kohrat, në gjitha periudhat që pasojnë pas tij. Pra, ishte Skënderbeu. Dhe shkronja kë, e cila gjithmonë në gjuhën shqipe lexohet vetëm si kë dhe as